Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejt për drejt, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do ndalojmë pikërisht tek historia e një zotërie 65 vjeçar, sapo ka aplikuar për të përfituar pensionin e pleqërisë. Por ai është stopuar të punoj si punonjës policie në vitin 2007 mbas 26 vitesh kontribut në policinë e shtetit. Çfarë ka ndodhur pikërisht me këtë 65 vjeçar që prej të gëzoj pensionin e pleqërisë, por i duhet në fakt të kthej dëmshpërblimin që ka përfituar nga gjykatat shqiptare, pikërisht se hoqën me të padrejt nga puna në vitin 2007, këto dhe shumë detaje të tjera të kësaj historie që në duket shumë interesante, teknike ligjore, por edhe pasojat që ka lënë në familjen e 65 vjeçarit babait të 3 fëmijëve. Ndjekim materialin prezantues dhe rikthehemi me zotrin i cili kontributin më të madh ka dhënë në policinë e shtetit. Padrejtia më pas duke menduar se vendi i tij punës është shkurtuar, por nuk kishte rezultuar kështu. Ky zotri u zëvendësua me një tjetër person. Ndiqni këtë material, rikthehemi në studio për ta dëgjuar nga vetë protagonisti i emisionit tonë. Sot në emisionin me zemër të hapur do të rrefehet një ish punonjës rendi, i cili në vitin 2007 është liruar nga policia me motivacionin, largim nga puna, për shkurtim të funksionit organik. Zef Nikolli ka kontribuar në këtë sektor 26 vjet. Kryefamiljari babait 3 fëmijëve e ka kundërshtuar këtë padrejtësi në rrugë gjyqësore, edhe pse ai është ndeshur me shumë problematika. Këtë e vërteton edhe shkresa e avokatit të popullit, e cila i është drejtuar drejtorisë së Policisë Qarku Lezhë, ku i bëhet me dije se qytetarit nuk janë vënë në dispozicion dokumentat shkresore për lirimin e tij. Megjithatë, Nikolli ka luftuar dyerve të gjykatave dhe nuk është dorëzuar asnjëherë. Në vitin 2008, gjykata e Lezhës nuk e pranoi kërkesën e qytetarit, e cila ishte se largimi i tij nga puna ishte i padrejtë. Kryefamiljari nuk u dorëzua. Çështja shkoi në apel në vitin 2009 dhe kjo e fundit me vendim të formës së prerë. Pranoi pjesërisht kërkesën e qytetarit, ai nuk u rikthye në punë, por përfitoi pagën e 1 viti si dëmshpërblim për lirimin e tij nga puna në mënyrë të padrejtë. Por padrejtësitë për qytetarin nuk kanë të sosur, pasi edhe pse ai përfitoi parat në bazë të ligjit, drejtoria e Policisë së Qarku të Lezhës, edhe pse jo në afat, e ka çuar çështjen për rekurs në mënyrë që ky qytetar të mos përfitoj parat që i takojnë me vendim gjykate. Sot qytetari denoncon këtë shkelje ligjore dhe kërkon ndihmë për t'i marrë parat që i takojnë. Do flasim për këtë ping-pong të gjykatave shqiptare, sepse është ndër rastet më interesante ku çështja ka shkuar deri në gjykatën kushtetuese. Aktualisht ne nuk kemi në vend një gjykatë kushtetuese, por gjithsesi në ato vite ka funksionuar dhe i ka shërbyer qytetarit. Po për çfarë? Ne do ta dëgjojmë vetë rrëfimin e këtij zotërie 65 vjeçar, i cili lufton që nga viti 2007 për padrejtësinë mbas 26 vitesh punë si punonjës policie, menjëherë mori shkresën dhe largimin të padrejtë nga puna me motivacionin shkurtim i vendit të punës, por nuk rezultoi kështu. Këtë e kanë zbardhur në fakt gjykatat që bie në kundërshtim me njëra tjetrën. Sot ky zotëri ka marrë një dëmshpërblim të cilin duhet ta kthej. Ju e dëgjuat edhe nga kronika e përgatitur nga gazetarja Evis Ahmeti, që pikërisht ka qenë policia e shtetit që ka tejkaluar afatet ligjore dhe ka çuar për rekurs në gjykatën e lartë. A është e pranueshme kjo gjë? Kush janë shkeljet ligjore? Do flasin pas pak pasi ta dëgjojmë zotrin 65 vjeçar, babain e 3 fëmijëve dhe ekspertët tanë. Me mua në studio zoti Zef Nikolli, përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje, faleminderit. Sot ju keni aplikuar, jeni 65 vjeç për pensionin e pleqërisë, por ke një tjetër betejë gjyqësore që me sa duket zvarritet që nga viti 2007. Teksa kemi parë dhe kemi shfletuar së bashku me stafin dokumentacionin tuaj, me ju është luajtur një ping-pong gjykatash dhe përsëri nuk e ke gjetur të drejtën tënde. Me shpresën se do gjesh një të drejtë, do marrësh mendimet dhe opinionet e ekspertëve tanë, si në rrugë ligjore, në rrugë financiare, por dhe në atë emocionale, ke trokitur dhe i ke besuar këtij transmetimi. Me shpresën e madhe që do marrësh një përgjigje pozitive, apo jo? Faleminderit zoti Nikolli. Me mua në studio është zonja Adriana Kalaja, eksperte financiare, eksperte ligjore. Përshëndetje, mirë se erdhe në këtë studio. Për krah teje, psikologja Dorina Çela, përshëndetje dashur. Mirë se erdhët. Përballë jush kam opinionist profesor Arjan Lile, profesor punonjës social nga Drejtoria Rajonale e Formimit Profesional Publik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Nga një mendim para prag, zonja Adriana Kalaja shikon që ke një dosje voluminoze nga gjykata e shkallës parë deri tek gjykata kushtetuese. Kemi përsëri
rikthim në gjykatën e shkallës së parë, por duhet theksuar se ngërçi është pikërisht gjykata e shkallës së parë, e cila në vitin 2007 fillimisht nuk e ka pranuar fare kërkesëpadinë e zotërisë. Megjithatë, tashmë ne nuk kemi një gjykatë kushtetuese. Atëherë ka funksionuar në ato vite dhe i ka dhënë me shumë të drejtë qytetarit që kemi në këtë studio, sepse kur është bërë rekursi nga qytetari në gjykatën e shkallës së tretë, pra në gjykatën e lartë, nuk ju pranua fare kërkesa e zotërisë. Çfarë detyroi që qytetari të shkonte në gjykatën kushtetuese dhe kjo e fundit ta detyronte gjykatën e lartë të pranonte rekursin. Por çfarë ndodhi? Gjykata e shkallës më të lartë vendosi të linte në fuqi atë që kishte vendosur gjykata e shkallës së parë. Çfarë po ndodh me këtë qytetar kur e dëgjon kështu në vijë të drejtë historinë? E dëgjova dhe historinë që u tha pak më lartë, pash edhe dokumentacionin që na është vënë në dispozicion, për të mos i hyrë asaj historisë, sepse është lehtësisht e verifikueshme, që një histori që ka filluar të paktën vendimi i shkallës parë është në 2008-ën, dhe duke kaluar nga 2 herë shkallët e gjykimit, kemi një vendim që tashmë quhet i formës prerë. Ashtu si kundër të drejtën për të marrë shpërblimin për 12 paga, zotëria denoncuesi i ka bërë mbi bazën e një vendimi të formës prerë të gjykatës apelit. Ligji thotë që vendimi merr formë të prerë në gjykatën apelit, ku i është pranuar padia, padicit qytetarit prezent në studio, dhe është cituar në arsyetim që jo vetëm nuk është mbyllur pozicioni punës, por pra nuk kemi ndryshim të strukturës, por në pozicionin e padicit në gjykim është caktuar një person tjetër. Tani, për të mos i hyrë analizës kanë pas apo s'kanë pas të drejtë, sepse vendimi gjykatës nuk diskutohet. Unë kam përshtypjen se ne jemi përpara një pavlefshmërie të titullit ekzekutivit. Po të shikojmë me vëmendje vendimin e gjykatës lartë, është shprehmisht thuhet lënien në fuqi të vendimit të gjykatës shkallës parë. Gjykata e shkallës parë ka vendosur rrëzimin e padisë së padicit si të pabazuar në prova dhe në ligj. Pra, gjykata e lartë në vendimin e saj nuk i ka dhënë të drejtë palës së paditur, që është drejtoria e Policisë Qarku Lezhë, të marri mbrapsht shumën e të hollave që i ka dhënë me të drejtë nëpërmjet vendimi të shkallës së dytë ose të gjykatës së apelit Shkodër. Në këto kushte, unë mendoj që urdhri i ekzekutimit i lëshuar nga gjykata e shkallës parë Lezhë është i pabazuar në prova në ligj, sepse nuk mund të dali titulli i ekzekutimit me një vendim i cili ka rrëzuar padin. Pra, nuk mund të detyrohet padici përveç se për një çështje gjyqësore që duhet nisi nga e para, dhe për këtë janë gjykatat, për këtë janë edhe punonjësi social, sepse një të papuni ku mund t'i marrësh një shumë të menjëhershme 400 rreth 4.600.000 lekë të vjetra. Flasim në gjuhën e lekëve të vjetra edhe pse nuk duhet të dhe ekzekutimi i një vendimi ka sanksione të përcaktuar në ligj, që dhe sikur t'jeti punësuar, nuk mund t'ja marrësh 100% pagën, me çfarë do jetoj padici, me çfarë do jetoj familja e zotërisë. Ne do t'i bëjmë një zbërthim në qofse janë vendime të drejta këto që janë marrë apo jo. Unë mendoj që urdhri i ekzekutimit është i palishëm. Urdhri i ekzekutimit është i palishëm. Si të shkojë deri në rrëzimin e këtij urdhri të ekzekutimit? Zotëria duhet kërkoj në gjykatën e Lezhës pavlefshmërinë absolute të urdhrit të ekzekutimit, sepse ka dalë me një vendim që nuk ekziston. Ai vendim është thjesht që ka rrëzuar pretendimet e padicit, por nuk është vendim që thotë ti duhet kthesh lekët. Pra, drejtoria e Qarkut Lezhë duhet të iniciojë një gjykim
ku të përcaktohet se sa është detyrimi që duhet kthej dhe se si duhet ta shlyejë ky detyrimin. Mirë, ne do flasim pak edhe për këtë detyrim, se duhet kthyer ky detyrim, se është hequr me të padrejtë nga puna, e flasin domethënë të gjitha gjykatat në vend, nga ajo e shkallës parë ku është pranuar pjesërisht në gjykatën e apelit, gjykata lart, fillimisht nuk e ka pranuar gjykata kushtetuese, rikthehet përsëri. Pra, është bërë një ping-pong që nga viti 2007, a është hequr me të padrejtë? Ta saksojmë pak në pjesën e tjetër, në pjesën tjetër do kesh mundësi. Jo, edhe këtu, do më thënë, rekurs në gjykatën e lartë nuk ka bërë zotëria. Jo, pra, ka qenë gjykata kushtetuese që e ka detyruar. Jo, herën e parë me qapash e ka bërë drejtoria, sepse ajo ka qenë humse. Po jashtë afatit, kjo është... Po, dhe për këtë arsye, gjykata lartë e ka rrëzuar rekursin. Pra, kjo ka tregon që në vendimin e parë, gjykata lartë ka vendosur propadicit. Pra, sepse ka thënë, rekursi është gjashtë afatit dhe është rrëzuar rekursi. Po nuk kemi gjykatën e lartë që kundërshton vetveten me dy vendime që bie në kundërshtim? Po, sepse në rastin e parë kanë dhënë mendim procedurial. Nuk i është futur themelit. Duke qenë se çështja nga gjykata kushtetuese është rikthyer në gjykatën e lartë, në momentin e dytë gjykata e lartë pastaj ka bërë hetimin në themel të çështjes dhe ka dhënë vendimin për çështjen, dhe për këtë them unë, ka thënë lënien në fuqi të vendimit të shkallës parë dhe rrëzimin e vendimit të shkallës dytë ose të apelit. Pra, nuk detyron padicin të kthej shumën. Dhe them, titulli ekzekutiv është i paligjshëm. Mirë, do ta dëgjojmë zotrin, sepse besoj se do kesh koment pafund ditën e sotme për të folur, për të kaluar tek psikologja. Ishte viti 2007, mbas 26 vitesh punë në policinë e shtetit, motivacioni, shkurtimi i vendit të punës. Ky zotri ka 12 vite tashmë, sepse është edhe një çështje sa ekonomike, financiare, sa ligjore, por edhe emocionale. Se flasim për një zotri që sot është 65 vjeç dhe ka aplikuar për pensionin e pleqërisë. Sot duhet gëzoj pensionin e pleqërisë, këto vite të lumtura që i kanë mbetur së bashku me familjen, sepse edhe pleqëria, pensioni pleqërisë është pikërisht jeta që ti ke bërë për ta shijuar momentin më të bukur të një momenti që në jetë është lumt kush e shijon. Pra pleqërinë i lumtur, por i kompletuar. Gjë që nuk po ndodh kështu me zotrin, është i pa kompletuar 12 vite, jo vetëm që rend për të kërkuar të vërtetën, por edhe kur e fiton atë duhet ta rikthejë mbrapsht. Mund të më flasësh pak çfarë më ndodhi emocionalisht edhe psikologjikisht me këtë zotëri? Përpara se ta dëgjojmë vetë atë, që t'ja japim konkluzionin në fund. Patjetër. Sigurisht që kjo situatë është një ngërç i madh në të gjitha drejtimet, por nga pjesa psikologjike, ajo sigurisht që merr një vëmendje më të veçantë, pasi ashtu sikur se e përmendëm, flasim për një periudhë 12 vjet përpara, kur zotëria sigurisht është kryefamiljar i familjes dhe i është dashur që të çojë të ardhurat në familje, në këtë mënyrë pra bllokohen dhe mbyllen shumë dyer dhe kjo çështje vjen zinxhir dhe problematikat vijnë zinxhir. Pra nuk është më vetëm një çështje psikologjike, por bëhet sociale dhe ekonomike. Dhe kur ndërthuren të gjitha së bashku, sigurisht që sjell një situatë totalisht të vështirë në gjitha këto hallka dhe drejtime. Kalvari gjatë në përgjykata, e tham edhe njëra të ciklin pa mbarim të gjykatave, i është dashur të plotësoj edhe vitet e punës, sepse duhet në fakt të përfitonte pensionin e pleqërisë, ndërkohë i thuhet me motivacionin që është shkurtuar vendi i punës nga hetimet del që nuk rezulton kështu, zhgënjimin në vetvete çfarë do të thotë? Për ta përballuar se situata është shumë e vështirë, pavarësisht se kanë kaluar 12 vite, por kanë qenë të ngarkuara emocionalisht, ekonomikisht. Dhe aq më tepër kur zotëria ka punuar në radhët e policisë shtetit, kjo gjë le të themi e forcon edhe pak më shumë këtë pjesë, por megjithatë unë mendoj që e gjithë kjo situatë duhet marrë një drejtim sa më të shpejt pikërisht për vetë faktin që ne përmendëm. Zotëria tashmë është në pjesën e pensionit të tij, kështu që duhet patjetër të marrë një drejtim kjo situatë në pjesën ligjore.
Megjithatë, prandaj jemi këtu për ta thash edhe një herë orientuar deri në zgjidhjen e këtij problemi, qoftë nga ana financiare ligjore, po ashtu edhe emocionale. Profesor Ariani, jemi pikërisht në një çështje që tashmë e ka prekur mbar popullatën, mund të themi, por të largohesh padrejtisht nga puna mbas 26 vitesh ku i ke shërbyer qytetarit shqiptar, sepse policia është për të ruajtur qetësinë edhe rendin në vend, ku mund ta gjej ky qytetar qetësinë e shpirtit të tij, ku vetë në radhët e policisë nuk mund t'i japi dot qetësi as vetes, por as familjes. Siç dëgjova dhe parafolësit dhe ekspertën e parë që folin në lidhje me vendimin, edhe mua ashtu më duket, edhe pse jam jurist, më duket që është i padrejtë, por zotëria fatkeqësisht nuk mund ta gjejë dot qetësinë e tij psikologjike, por dhe sociale, sepse janë shumë të lidhura. Unë kam listuar një sër faktorësh në të cilën ai ka tashmë një status. Ai është një baba i nderuar, sigurisht, është dhe një gjysh ndërkohë. Ka plotësuar vitet e punës dhe në vend që të presi ato me kënaqësi, ai tani tashmë i detyrohet shtetit të rikthejë ato pas një vendimi që gjykata pothuajse është në kundërshtim me gjykatën tjetër. Ka punuar për 26 vitesh dhe një kontribut i tillë punosh në sektorin më të rëndësishëm dhe më altruist, të themi, në fushat ku rrezikohet dhe jeta e këtyre punonjësve, për mendimin tim nuk është fare e drejtë, absolutisht, pasi hallkat e zinxhirit social vinë dhe prishen gradualisht. Përveç se problemeve sociale, janë ato psikologjike dhe emocionale. Si mund të ndihet një person i cili në prag të daljes në pension ose të procedurave të bërjes së letrave dhe dokumentacionit, ndërkohë ai po përballet edhe me problemin tjetër që duhet t'i rikthejë ato lek që një gjykatë në shkallën e parë. Aty kur ka menduar se ka fituar pothuajse një betejë, se ka fituar dëmshpërblimin 12 paga, por nuk ka përfituar që e hoqën me të padrejtë nga puna dhe ta riktheni në vendin e punës. I duhej të plotësonte edhe vitet e punës, ndërkohë që luftonte me betejat gjyqësore, me ligjin, me personat që e larguan nga puna, sepse i dhan një tjetër motivacion që nga hetimet rezultoi që nuk ishte i tillë. Normalisht kur prezumohet një akt i tillë, në atë vend pune për një kohë shumë të gjatë, se nuk jam jurist ta përcaktoj mirë këtë pjesën, nuk duhet të rikthehet njëri tjetër në punë për të zëvendësuar zotërinë. E po ja që ka ndodhur në rastin e zotërisë së kundërta. Kjo pastaj kjo është dhe një shkelje tjetër. Tashmë duhet kthej edhe atë gjysmë fitore të tij me drejtësi. Jashtë çdo norme dhe çdo standardi social. Si mund penalizosh një person të rikthej lekët mbrapsht dhe nuk marrin parasysh as pak çështjet psikoemocionale, por dhe ato sociale, sepse edhe dalja në pension tashmë bën vetëm, por dhe rikthimi i atyre lekëve pas, kjo është akoma dhe më e keqe akoma. Imagjinoni se sa familje apo sa persona kanë në të njëjtin stad, në të njëjtën problematika që ndodhet te zoti Nikolli. Edhe që si jepet vëmendja ndoshta edhe e dur mediatike, ka kaq kohë dhe kalvari i vuajtjeve që të endesh në përdyrë të gjykatave, kjo është një fatkeqësi e madhe. Po 12 vite pra, e kupton 12 vite. Janë shumë. Ai vetëm për sakrificën që ka bërë dhe për shpirtin luftarak që ka, ai nuk duhet ngacmuar, tash është një hero i kësaj edhe për kostot ekonomike, emocionale, se ka sepse në gjykata normalisht që ka kosto, por edhe ajo psikologjike emocionale. Imagjinoni se jo vetëm ky, por edhe familja e tij në çfarë situatash psikologjike ndodhen, por edhe sociale. Imagjinoj që çdo shkallë gjyqësori ka ato seancat pafund, zvarritjet, burokracitë, edhe teksa e merri atë vendimin e gjykatës herë fitues dhe herë jo fitues, imagjinoj gjithë stresin e akumuluar shkonte në familje, i duhet të përballonte edhe atë punën tjetër për të plotësuar vitet e pensionit të pleqërisë. Imagjino, domethënë, vetëm ne duke numëruar në kaq minuta kemi harxuar energji, jo më zotëria. Për këtë energji do flasim, zoti Zef Nikolli ditën e sotme në studio. Për 26 vitesh punonjës policie, si e ke përzgjedhur këtë profesion? Tani, periudha të hershme, në 79 kur fillova unë, s'kishim punë kooperativa, s'kishim atëherë. Në arsim besëm kisha, s'kisha arsim tjetër. Edhe thashtë filloj ke policia. Ishte një dëshire juaja? Një dëshire juaja? Po. Pasion? Kërkova punë, kështu po nuk t'jepshin atëherë, se i kishim gjithë vëllezërit, i kishim me punë. Po? Ta në ti të rreshtur në kooperativë. Gjatë për unë. Shkova të komisarati, atëherë ishte ka brendshme. Po? Edhe i tham shefit personelit, ka ne i punë të në polici.
A i pyeti çfarë arsimi ke, tha është kam arsim besën. Edhe të shikojmë, të t'jap një përgjigje ma vonë. Me thirrën pastaj. Me thirrën, hajde fillo. Ova punova për 26 vite. E mban mend ditën e parë të punës? Ditën e parë e mbaj. Në radhët e policisë. E mbaj. Si se mbaj. Si ishte? Po, punë e vështirë. Atëherë më dukte punë e vështirë. Sa të angazhohesh, sa të mobilizohet, njofish ligjet e ashtu. Nuk ishte e kollajt. Shkova në një kurs, me dërguar në një kurs në specializimi të ku është sot akademia. Po. Kam në të 3 muaj aty në kurs. Edhe u ktheva në punë. Tashi vazhdova punën për shumë vite. Kam punu me ndërgjegje. Dhe nuk kam pas as edhe një vërejtje për punën që kam bërë. Deri në 2007-ën? Deri në 2007 që dole në lirë. S'ke marrë qoftë edhe një vërejtje të vogël? As një vërejtje. Zoti Nikolli, të të bëj një pyetje, ka qenë më vështirë të punonjës policie para viteve 90 apo mbas viteve 90? Jo, ka qenë më e lehtë atëherë. Për para viteve 90 ka qenë më e thjeshtë. Regjimi ishte i tillë që e bante më shumë punë në regjimi. Ne ishim në... Pra qytetari para viteve 90 e respektonte më shumë uniformën blu. Po. Po mbas viteve 90? Mbas viteve 90 fillon trazirët. 90-ën e këto, atëherë kishte shumë probleme. Policia ushtu, shumë. Po. Ushtu policia, merre me në policia të mashim rrallë në bukës atëherë. Një luftë madhe, një shkatrim i plot. Mund të më thuash një episod të vështirë që ke pasur në detyrën tënde? Kush ka qenë episodi më i vështirë? E di që ke pasur shumë, po më i vështiri. Kam mjaft episode. Kam pas më kryer një grabitje në mes qytetit. Po. Një grabitje të një vajze. I grabitën rrobat e deshta grabit edhe atë. Unë atëherë isha policë në postën e Rubikut. Çfarë viti ka qenë mban mend? Ka qenë 93-shi. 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 Ishte periudha kur rëmbeheshin vajzat dhe gratë shqiptare, po. Vajzat dhe gratë atëherë. Ka qenë një lasjan, një shofer. Po. Edhe aty ndodhi e keqja. Edhe ajo vajza mu drejtu mu bashkë me t'i kolegu tim. Tha, qa ke, thëmë kësaj? Thotë, shefe, më ka grabit plashkat ke shpeja, më ka po ta. Hajde këtu ti, thëmë. Hiksës kam punu në policinë. Kam punu me ti, e ka për krakun. Bashkë me atë kolegun. Mirë pa e ishte i shoqëru me shumë lasjon të tjerë. Ishte i shoqëru shumë, me shumë njerëz. Edhe, i thëmë maje këta ndi, i thëmë ti. Për vajzën, po. Edhe u komunikoj me ato unë. E thonë, s'ke punë, ma ata më bëshin presion. I thash, as një presion, mos guxoni. Mos guxoni të kryeni veprime. Te dhe të analoj. Edhe, ky polici më rapa, sa ashuen, i hiku. Hiku vajzën? I hiku. Hiku edhe për shartë ati. Edhe temin. Atëherë unë informova në radje, informon edhe punësit e tjerë qytetarët. Atëherë me urdhën shefi komisariatit të ndalohet urgjencisht. Ky hypi kishte i kamion, që vitë mërë furnizim me këte nga Mjerdita. A i urdhëllu rreth qytetit. Mirë po ishte në gjenjen pak të devon e. Edhe vajti raportës meteorologjisë, u sellën për meteorologji, rrotull doli nga unaza, nga krahu tjetër i qytetit. Aty i thamë këti unë, hypim i makinë, se s'kishim makinë atëherë. Një makinë private, dolem të kryqëzimi poshtë të urauzinës. Atëherë, me urdhën, morëm urdhën të ndalohet se s'banë. Sa është grabitje janë shumë deni metrana. Atëherë ne goditëm me automatik gomave.
A i heci, derisa sa në përkalalet e tërhiqë të kështu së varë. Mirë, po fatkeqësisht këti një plumë e kapi në zonën e diskut makinës, edhe në kam të ati, edhe u plagos. U kape, vëneti ke spitali, u kuruaj. Ky është një nga episodet më të vështira. Me vajzën, sot e kësaj dite, dini ku është, çfarë bëhet? Është dënuar i shkajtë, më përkim për jetëshim. Ai është i dënuar, zotria është i dënuar, pra. Por vajza, me vajzën çfarë bëhet? Vajza është martue, ban jetë normale. Pra, forca juaj për ta kryer detyrën në vitet vështira, siç kanë qenë rrëmbimi i shumë vajzave shqiptare në vitin 1993, i ka sjell lumturinë kësaj gruaje, por ky zotri është ndaluar keqbërës dhe është dënuar me burgim të përjetshëm. Ky është një nga episodet më të vështira. Jo për këtë rast. Jo për këtë rast, por një rast tjetër, është e kuptueshme që jo për këtë rast. Me thanë ato të përgorisë, thanë ja hapen procesin, e rujten me Policisë Spitali. E hapen procesin, thanë qatë bëjmë ato përgoria, thash, pa një qatë doli, thash, unë s'kam tek me plagos. Eksponenti botës së krimit i pas ka thënë që në ato vitet vështira, apo jo? Sepse në vitin 1993 jeni detyruar edhe të gjuani me automatik si që shprehet. Kjo është një nga episodet të suksesshme tuajën, por edhe shumë i vështirë. Keni vënë jetën tuaj në rrezik. Prandaj ju pyeta për punën zoti Zef Nikolli për të kuptuar teleshikuesit puna e vështirë në 26 vite që ju keni bërë. Megjithatë, uniforma blu thoni ju respektoj përpara viteve 90 më shumë se sa mbas viteve 90. Do t'i rikthehemi momentit të fundit dhe ditës të fundit, ashtu se ju pyeta edhe për ditën e parë të punës tuaj në Policinë e Shtetit. Ndjekim pak publicitet dhe rikthehemi një herë.